muzika, art dhe çdo gjë që të qetëson shpirtin, padyshim në shkolla muzikës në Ulqin. Violin, piano, fizarmonik, kitar, flaut janë disa nga degët që kjo shkollë për arsim fillor muzikor ofron. Instrumentin e pianos e kam përzjedh vetë, sepse kur isha në klasën e parë, më ra rastit të njoftoha me instrumentet të ndryshme, mbresa më la të tingulli i pianos. Kështu vendosa të bje instrumentet të pianos. Sa është e vështirë mira pianos? Pianos nuk është e vështirë të bje. E ke me qëtë? Po. Mua më pëlqen violina sepse ka një tingull shumë të bukur. A është vështirë mira violin? Është pak sa vështirë, por kur mësosh, është shumë e kollajshme. Në këtë shkollë, mësimin vijojnë 300 nxënës me një staf profesional prej 26 profesorve, të cilët me një përkushtim të veçantë pune janë pranë talenteve të rinj. Kemi 7 degë që nxënësit ndjekin, ato janë 5 instrumente, pianoja, violina, fisarmonika, kitara, flauti, kemi degën e solo këndimit edhe shkollën e baletit të cilën e kemi hapur vitin e kaluar. Mësimi bëhet edhe individual edhe në grupe, pra lëndë teorike, solfegji, kori, orkestra bëhen në grupë, ndërsa lënda e instrumentit bëhet në mënyrë individuale. Duke marrë parasysh që violina është një ndër instrumentet më të zorshëm, është vështirë nga shumë arsye, sidomos edhe duke marrë parasysh këto gjeneratet e reja ku gjithçka i tërhek vëmendjen shumë shpejt nga shkolla ose nga çka do që vijojnë. Duhet të ne kemi si detyrë të gjejmë mënyra të reja të përshtatemi gjeneratës së re. Interesimi i tyre, puna e tyre në shtëpi, aktivitetet e tyre në orë, tregojnë atë talentin të themne që e kajnë. Mirë po, jam rri masë saj gjaj që puna, vetëm puna ishtë gjaj kryesore që mundë që na një me neve që marri një rezultat matë ma. E falë punës, arritjet e këti institucioni janë të shumëta, duke u vlerësuar me çmimet e para në shumë festivale, qoftë në nivel republikan apo më gjerë. Në këtë pozit jam që një vit, në fakt që ai momenti pak i vështirë, sepse që koha e pandemisë dhe gjithçka ishte ndryshe edhe për të organizuar, mirë po mund të them që jam shumë e kënaqur. Garat e këti viti akoma s'kanë filluar, mirë po ato të vitit kaluar ishin shumë të sukseshme, ku kishim rreth 17 çmimet para, që është një gjë shumë e madhe, më duke se të këto vite 17 çmimet para edhe nuk i kemi pasur ndë një herë. Pra vazhdimisht është punuar, jemi munduar të t'i përshtatemi situatës, edhe them që nxënësit kanë pas një disciplinë edhe një punë shumë të regullt, shumë të mirë. Shkolla e muzikës si e vetmja shkollë muzikore në Ulqin për 26 vite me radhë përcjell gjeneratë pas gjenerate për zhvillimin dhe pasurimin e traditës muzikore të Ulqinit.